Jo, për të vazhduar pak sa linjën e zotërisë, frika ndjehej në komunikimin e zotin dhe ambasador, sidomos në bisedat e fundit, ka qenë vërtet i frikësuar. Vjen Po, keq, nga sepse kush? un kam komunikuar me telefon herë në fundit me të dhe jam shprehur tekstualisht kështu, i kam thënë që ishte një premtim i pambajtur nga ty, nuk ta mbajtë fjalën. Ai tha, jo, nuk kam ç'të bëj, më vjen keq, dhe një famë të telefon. I dashur gazetar, unë nuk po bëj interpretim, unë thash ato që tha që ka konstatuar gazetari Nga italian, kush kishte nuk është frikë, është interpretimi pyetja im. ime. Kishte frikë nga situata në terren apo Unë kam bërë një aludim, unë kishte kam bërë frikë një në aludim, jo vendit të aludim, punës? nuk dua të quhet të merret për bazë, por unë dyshoj shumë që ka patur presion. Pikrisht, këtë duhet ta Presion zbukoj. për vendin e punës? Presion nga Shqipëria. Dyshoj. Që të mos vi. Po pse kush do ishte interesuar në Shqipëri që ai mos shkonte? Jo që të mos vi, të ndërpres kontaktet me ne, sepse ndërprerja kontakteve me ne ka qenë në mënyrë nga sot nesër. Ku ko edhe më pas, ku deri, ko? Deri po, më pas mbrëm, do themi, ndjekim audion e dy të Klotildës se do shumë lidhemi me Florinin. Për të na ndihmuar, po? jo për të na ndihmuar, për të marrë fëmijën dhe për ta sjellë. Ndërkohë që ditën e nesërme ju lutem mos me komunikoni më. Kjo ishte